Presidenti amerikan Donald Trump u transferua në një spital ushtarak për të mjekuar, pasi u diagnostikua me COVID-19. Duaj se 17 orë pasi njoftoj se kishte rezultuar pozitiv me koronavirus, Trump doli me nga dal nga shtëpia e bardh dhe eci drejt një helikopteri që po e priste për të çuar në qendën spitalore kombëtare Walter Reed në Maryland. A i mbante veshur maskën dhe këtë herë nuk u foli gazetarve. Me gjitha të, pak orë më vonë ai reagoi përmes një postimi në Twitter ku thoshte se ishte në gjendje të mirë. Mendoj se po shkoj mirë, ju faleminderit të gjithve, ju dua, shkroi Trump në profilin e tij. Në ditët e ardhshme, presidenti i Shteteve të Bashkuara do të punojë nga një suite speciale e spitalit, bëri të ditur së dhënësia e shtëpisë së bardhë. Sipas një burimi në dijenit të çështjes, Trump ka pak temperaturë, ndërsa mjeku i shtëpisë së bardhë, Sean Conley, tha se 74 vjeçari po trajtohet me një seri ilaçesh eksperimentale dhe se është i lodhur por në humor të mirë.